Dhe më thonë, Sa ka me ra, çfarë çmimi ka me pas? 999 prej 1499, zbritje jashtëzakonisht e madhe. Është me pllak titaniumit mbrapa, që nuk grithet as pak, është waterproof, dustproof, edhe nuk ndryshkot as pak. 7 vite update sistemet operativ, 7 vite mbrojtje ndaj virusave, 2 vjet garancion. Lapsi vjen me këtë, është pjesë e tina, po nuk është sikur më herët që ka qenë me Bluetooth, po përdoret vetëm prej afër. Ja, keni me pas boll për ditë me vlesa, që të. Po ka stok mjaftueshëm, pa problem. Po. Dhe më që kjo, edhe që kjo. Janë një zbritje jashtëzakonisht të madhe edhe disa produkte tjera. Pro Maxi 1549. E 49. Neptun një marrë me ble diçka, sa që ka faturën e bleva me pare. Se ju menoni, e që televizorin e madhë në ashta e blej. Me këshu kuvendin. Dhe më thonë des me marrë sene të teknologjisë. Allah! 6000 euro. A mi vjen të unë? Ma një dhe më komplet sa një tash. Tepër. Tive presidentit edhe i ka hije. Për ki jatë. Për ki sent kërc. Se mas me bleje. Sheh njeri lëvën. Që e kjo këto? Me ble që të zërë me që kuvendin. Le, të shku ati në shtëpi që i kam të raka. Po, unë jam për atyne që me mujtë si del një pajisje e re, telefon, urë, televizor, i blej, s'kam qa bëj. Neptun janë tana, ama qërën.